Puna e dorës të dashur meq, apo si që një temi kështu më mirë në vendin dhe popullin ton, është vlerësuar gjithmonë. Sot si kur kemi më pak gratë cilat merën me pundore, por vazhdojnë të kemi disa gratë cilat po e ruajnë me pasion këtë traditë, cilën po avancojnë edhe më shumë me punime moderne. Disa shembuj të tillë, unë kam kënaqësin që t'i kemi këtu në studio dhe të diskutojmë me to në tërsi për këto punime me të vërtet të veçanta, të cilat ne do i prezentojmë edhe për ju sot. Kënaqësi e veçantë që këtu në studio ta kemi Dorontina Ukimerin dhe Dies Pahiu Sekiraça. Faleminderit shumë që ndatë kohën të jeni pjesë e këtij emisioni. Faleminderit shumë. Atëherë, doja që të afiloni me zonjën Ukimerin, nga se gjaditve të fundit kemi parë se puna e grave, puna e dorës me theks veçantë e grave shqiptare është vlerësuar lart edhe nga revistat të ndryshme botërore. Dhe doja që të flasim se sa është profitabile e gjithë kjo punë sot, zonja Ukimerin, si shihni ju? Në rastin tim, në krimin e kukullave dorëhen në dojës, ka qenë, ta them, kështo një atërim shumë i rastishëm në këtë fushë. Kom fillu shumë natyrë shumë i bo ato pa ndo një mendim për të shitur se diçka të tilë, mirë po me kalimin e kohës e kom pa që kom ardhë me disa produkte që njerëzve ju kanë pëlqy shumë, kur ja kom prezentu, qofë shëshrisë ose njerëzve të familjes, pastaj kom fillu me i prezentu në rrjetet sociale, dhe prej interesimit të njerëzve, ma ndë i kom fillu me marë ma seriosisht me kthy në një biznes. Është, si çdo gjë që lidhet me fëmijët, janë produkte të kërkueshme. Janë edhe të veçanta, më atë sa po. Kështu që kur kam filluar me ushtru këtë, ta them, kushtimisht biznes, ka pas interesim të vazhdueshëm që po shkon edhe po shtohet. Në një vlerë të caktuar, çfarë kanë çmimin kukullat handmade toys, mund të them që janë edhe profitabile. Edhe ju, zonja Sekiraça, bëni një punë e cila realisht ka një interesim të madh kohëve të fundit. Sa është profitabile kjo për ju? Për fillim, është një biznes që është jo shumë profitabil në vendin ku jetojmë. Nuk është që vlerësohet shumë puna e dorës. Krijimi i një materialit duhet me kërku më parë rruzën, kapsë, gjë që është shumë vështirë me gjetë në tregun të na. Lanë duhet me gjithë materialin me punu pak me material cilësor, po si fillim është një biznes që është u rritë, po shkon mirë, konkurenca është e madhe, kërkesat po shkojnë gjithë ditë u rritë, modelet janë ndryshme, më barët prej kërkesës zonja, zakonisht klientet i kom zonja, qëfar kërkojnë, qëfar ngjyre, modelin, ka kërkesat ndryshme, mirë. Për të gjitha këto do të flasim dalin nga dalë sot. Atër të prezentojnë paka shumë qëfar në keni stil këtu sot. Dhe më pas të diskutojmë për detajet e tjera. Zonja Sekiraça, ju na keni sjellur aksesorët ndryshëm. Cilin temi kështu e konsideroni ndo shta pakës më të veçanë? Atëherë, këj modeli këto është puna e me parë që e kom punu, kur kom vendosë me hinë këtë biznes. Ka modelet ndryshme, më varët prej kërkesës, me iniciale janë që kove të fundit po kërkohen shumë, kërkojnë me vendos inicialet fëmive, në bashkëshortve, jënë kërkesa ndryshme, kemi kërkesa edhe për vëth pundore, i në gjitë jënë në trend si vjetë, ndoshta... Kanë qenë kërkuara shumë? Kanë qenë kërkuara shumë, ari vjetë edhe si vjetë, po menoj që është shumë ma shumë që po përdoret, atëherë kemi bo kombinimet ndryshme, me lirë edhe me këto lojt e i në gjive të vogla. Me të vërtit, se cila nga to është më e veçanë se tjetra. Tani, Dorontina, në doja që të plasin pak për kohën sa ju marrin që të kryohen kukullat e tila? Në fillim fare, kur kam fillu me u marrë me kukullat, më kanë marrë shumë a shumë kohë. Tani edhe përvoja që e kom po e pëndë vetën edhe mui me punu ma shpet, gjithësëse këto kote fundit kanë fillu me bashkëpunu me personat tjerë, me gra që din me qep, me qëndisë dhe me thurë, dhe jam duke pa me zhvillu nga dalë me zgjeru që me nda punën, sepse është e pa përbalushme pre një personi mu bo të them prodhimi ma i madh i kukullave të vultador. Përshkak se ka kërkesa, unë punoj me porosi, por një kukull të merë relativisht
2-3 orë, 4 orë minimumi, varet në cila është, edhe me gjithë përvojën që e kam, dhe më thonë. Gjithsesi, tani, jam në një fazë ku jam duke konsultu me njerës, sepse është një punë që mundet më mësu, edhe jam duke provu me te kalu ato pak dijet e mia që kam të njerës të tjerë, ndoshta dhe me marë diçka prej tyre, për shembull gratë që thurin, se unë nuk di me thur, këto gjemperat ose veshët e tjera të kukullave. Kështu që nga dalë, jam duke provu me e shpërnda punën, në mënyrë që me mujt me kriju, me prodhu ma shumë, edhe me rritë ma shumë biznisin. Ju i përmendët fillimet, të kthehemi pakës në kohë. Si filluat të merreshit me këtë profesion? Në fakt, kuklat unë i bëj me qepje kryesisht. Unë jam arkitekte me profesion, por gjithmonë kam pas dëshirë me qepje, me qëndiz, dhe kam bërë një kurs për dizajn dhe rroba qepsi, që asnjëherë nuk e kam besu që kam hyrë punë për me bëu diçka të tillë. Krijimi i kuklave ka lindë krejt rastësisht, kur kemi qenë të izoluar gjatë pandemisë, dhe unë kam një vajzë të vogël, kemi fillu me i bo bashk, fillimisht i kom bo për Nikën, andej kom hi me ledzu pak ma shumë, me dizajnu ma me kujdes, me skicu, me lyp materiale, edhe normalisht kanë shku duke o përmirësu ma andej. Po kështu ka lindë, dhe më thonë ideja. Kuptoj, po. Po ju, zonja Sigroaqa, si kanë qenë ato fillimet e juaja? Atëherë si Dorentina edhe unë fillimet e para i kom bo për shkak vajzës. Gjatë pandemis, dua e kishë par një vajzë të lodrat me një par ruza dhe qatë shumë insistoj ke që edhe jo po dojmë me pas një par, edhe mas ne e spidova vetën, thash ajtja punoj një par duës. Mas ne filloj mu këtuja e dëshira për pundore, nana ime ka punu gjithë mon pundore, punë në dore se kam su prej nanës. Fillova një model, dy model, mas ne insistoj shumë familjar që pse mos me postu edhe me bo publike këtë punë, kom fillu, thash ka kërkesa ma shumë, për shkojnë të urrit, që të ditë kemi kërkesat ndryshme. Ndalimi të kërkesat, ju punoni edhe me porostime, atë sa kuptova. Po. Sa ku ju merë një punim që ndo një klient mund t'ju kërkoj? Varet nga modelit. Varet edhe prej modelit, po. Pikë sparin, do shta nuk e kemi atë model lojnë e ruzës që e kërkon klienti, deri sa ta sigurojmë. Deri së punohë, duhet mi siguru që është mirë kapë, se që mësë me ndodhë më këput, është punë dore, puna dores mundet edhe me pas prishje. Kemi fillu edhe me qanta, kemi pas kërkesa për qanta. Punën matë madhe që e kërkojnë, është që të merë koma shumë është puna e qanta. është shkon deri në 4 orë, 5 orë me punu një qantë. Për ruzap ose për aksesor, maksimumi një modelit është 2 orë deri në 2 orë e gjysë. Tani, me realizu punime tila, disi duhesh me pas të them kështu një inspirim. Kush ju inspiron më shumë? Po e fillojmë nga zonja Ukimiri. Po e qështë e thash ma herët, si kur çdo gjë tjetër, te onë gjithë shka lidhet me vajzën të jam. Fëmi disi janë motiv shtesë kështu. Po, dhe kjo është rasit avam që onë e kom fillu me bu diçka për ato, ma ndeje e kom këthy. Po, do me thonë edhe kure ma ndeje është zhvillu koncepti i kuklave, për shumë se cili karakter, unë i kam kryesisht karaktere kafshët, që i ep kështu karakteristika njerëzore, që i vesh me roba, i vesh me aksesore, kështu, dhe i kanë nga një emër, i kanë nga një përshkrim të personalitetit se cila, edhe këtu kur i kemi lënë emrat e kuklave, për shumë i kam lënë me vajzën të emë, kështu që kisha thonë që ajo është një prej arsyeve dhe motivit që vazhdoj me bo. Po ju? Realisht, rjetët sociale, përdurimi rjetët sociale nga kanë dimu shumë, ndoshta e shohim një model që nuk gjindet e na, është shumë vështirë me siguru materialin, ndoshta nuk mujmë me bo identik që është në foto, po i afrohemi prafërsisht atë sa mundemi me materiale që ne i gjejmë e përgadisim. Realisht kemi klientë shumë që kanë kërkesa për fëmi, kur jonë kërkesat për fëmi, kujdesi është shumë a i shtu. Bazona vetë kom fëmi edhe nuk du nesër mas nesër me ndodhë ose më këput të aksidentet e vogla, kur kemi punë për fëmi, i kushtojmë kujdesi ma shumë, jonë kapëse që i vendosim matë fort, ashtë plastiku që e përdorim matë fort, matë trash. Kemi, tash ka mundësi, realisht për na ofranë interneti, kemi ku mu marë për modele dhe pëse konkurenca shumë e fort. Konkurenca është shumë e fort, po, mirë. Si ishe një konkurencë me qenë se ju e përmendit edhe pakës më partë, tani më ka gratë cilat kanë filluar që të mirën me këto, ndonë si ju në masë, ndoshta si janë marë më herët, por që kanë filluar. Si ishe një konkurencë nësaj për këtë këti profesionin në Kosovë?
Për shembull, me fakt veçantë tek punimet handmade. Po, që kur kam fillu unë vetë më marrë me këto, e kam pa, jëm informu ma shumë për njerët që bëjnë pundore teknikat të ndryshme, e kam pa që ka shumë njerët që mirën me punimet të dorës, ka dhe shumë gra që bëjnë edhe kukula, ndonë se janë të ngjajshme ose teknika pak ma ndryshe, për gjithës si ka. Po prap me ndoj që se cilja pune ka një loj individualiteti, është ajo që gjithë kush e ja prej vetit, edhe është e veçantë në mënyrën e vetë. Ka konkurencë normalisht, nëse shohim si biznes këte, sepse nëse jo puna e dorës, atëherë ka në treg shumë lodra edhe kukulla pa fond, sa është ndoshta edhe ma e vështirë me depërtu ose me sill diçka të re si kukull ose si lodër, sepse tani ka dyqane të lodrave me gjithçka. Po gjithsesi ndoshta kjo pjesa që ju pëlqen njerëzve është pikrisht në një që është e bërë me dorë, mandej është kjo puna e karaktereve që janë pak të veçanta. Mendoj që deri tani jam gjend mirë në këtë pjesë. Po ju Dorantina? Konkurenca është shumë e madhe, realisht ka qatë shumë gra që po punojnë punime handmade, po ashtu edhe në përbryshterit ndryshme mund është me gjithë modelet ndryshme që nështë akurisum një klientit për një shmim të caktum, të këthejet o të asot po e njëta në gjajsh me keme ble malirë, atëherë ku është puna dorës, nëse te e kërkon diçka me ku në diçka e veçantë, atëherë e kitë sigur që ti nuk i me gjithë dikun tjetër me ble. Nuk përthëm që nuk bohen emitimet e merë dikush një model, ama nësë ti një rusë që e blenë të onë, ti nuk mund është me gjithë në një bëgjëtërit të caktume. Konkurenca është e madhe, po... Por, ajo që ka ka vlerë është cilësia. Do doja që të ndualishim pakës flasim e akoma për kërkesat. Me qenë se të dyja thatë se punonit me porosion, do doja që të ndualisha fillimisht të këzonja Ukimeri, cilin të është ka qenë karakteri mëj veçant që të është kërku për me realizu. Nga se fëmije din të kënë do njëra ato kërkesat e tyre të veçanta. Në fakt, unë i kam diku 10 karaktere që i kam dizajnu vetë dhe ju kam qëndru besnik. Me në disa përjashtime nuk punoj me porosi të veçanta, me kërkesa të veçanta. Janë thjesht të karakteret që mund është mi ble dhe mi porosit. Hazel është një prej, është kjo zirë pra këto, është një prej kukullave të mija që është shqitë mas shumëti, edhe që vazhdan të shqitet mas shumëti, se nuk e di ju pëlqen njerëzve edhe onë prej krejtë të në karaktereve e bëjma me qefë edhe kom ma përqitë Kuptaj. Po të ti Dorantina, cili është aja aksesori që ndoshta kërkohet më shumë ti nga klientët? Ndoshta ka ndodhë në fillimet e punës, e kom punu një model, i kom gjithë ruzat për qatë model, kanë qenë sasi qaq pak, edhe kanë kalu 4-5 muj, është rritë kërkesa për me pas modelin e njëjtë. është shumë fështirë për me gjithë ruzën e njëjtë, ti insiston që nuk ka, nuk mund është me gjithë, është e përaf, jo përdu vesh njëjtën. Puna dorës e ka qëto të keqe, nuk mund është mu furnizu me shumit se nuk e ki të garantume që këmë shku qaj stok, kështu që tash kemi fillu, po marim pak ma shumë cene, po provojmë, po postojmë, po ka kërkesa, po vrapojmë njëherë, po marim prapë që mësë me metë pa qatë loj që po kërkohet ma shumë. Të ka ndonë do njëherë me realizu një aksesor, ndoshta edhe nuk e qene kënaqur, me prish po themi kështu dhe me bë përcëri dirësa ke thënë që tani doja dalë. Shumë herë, puna me ruza është vrima që vogël, se nështë ta nuk shre. Donë të kushtim dhe një loj precizitetit të një kështë. Nështë ta kemi vendos me njyra, një njyrë ndryshe tik, është një detaj që tik, edhe kër e shemë fond që ta ma ne ke përfundu e shre që i kemi me një ven e ki dy ruzat një, ta duhet me prish krejt prej fillimet, me filluan njerë prej fillimet. Po ju zonja Ukimeri, cilja është ndështë ta detaj me i vështirë që bëhet të kukullat? Që të merë komë shumë, duhet më shumë për kushtim? Po, kur i punoj kukla, do me thonë trupi i kuklave, baza është pjesa më teknike, ta them kështo, sepse është bëhet e njëjtë, pastaj veshja e kuklave është ajo pjesa që fillon edhe mirë është me detaje dhe që nuk janë të njëjta nga njëra tjetra. Besoj që tani gjatë dimrit kom provu me bo veshje ma trasha, kështu palta, ajo ka qenë pak ma sfiduse, sepse e donë pak një përkushtim pak ma të madhë, po që në përgjithsi nuk duke që me pështirë mi bo. Unë do doja që
për fund, me qenë se jemi ka fundi i bisedës, nga një mesazh nga të dyja ju, nga se që të dyja ushtroni profesionet të tjera dhe keni një pasion të jetë madhë për punën e dorës, handmade, si që po njëhet tani më në botë, themi kështu, që të vazhdojnë dhe të mirën edhe vajzat e reja, po besoj që të mos talen anash këtë traditë të cilën të pare të anë e kanë bërë më herët. Po, puna e dorës është diçka tepër e vlefshme. Unë personalisht më pëlqen më marr me shumë me teknika të ndryshme, jo vetëm vajzat, por edhe djemt. Na kemi shumë zeje, shumë që si popull që kishim ujtë me qu për para, unë gjithmonë jam që duhet me i rujtë ato traditat e vjetra. Po pra, më stile mana. Sjell, absolutisht jo. Por që mund është me gjeti ide kreative, që për shambull roba që psin, me sjell një mënyrë tjetër. Unë për shembull në këtë rast nuk bëj roba ose diçka, thjesht i bëj kukulla, gjithkusht mundet me gjetë veten me kreativitetin e vet, por që mendoj që artizanatet janë shumë të rëndësishme që është dash të me vazhdu me ekzistu edhe për shumë gjatë. Pa tjetër. Unë vazhdoj me insistu që edhe dua me dash punën e dorës, edhe pse është veç 7 vjeqe, unë e kom su punën e dorës prej nanës, familjarët gjithmonë prej që unë e mbaj men, ata janë marrë me punë dore, kanë thur kapela, shale, gjempere për dimër. Është një punë që jo vetëm për biznes, nëse ti donë me pas diçka unike, atëherë ku ka ma mirë që ti me ditë me bo veç atë punë. Kështu që menoj që duhet më ruhe dhe me vazhdu, nuk është marrë, me thonë, di me punu punëdore. Ju disi e kejtë trashiguar këtë loj. Unë menoj që është një dhunti me ditë, se nuk është që donë veç me pas materiale, ajo donë me pas edhe përkushtime dhe ku, përveç asaj bojmë edhe punë tjera, punojmë një institucione shtetërore, kështu që puna e dorës duhet me dash për me bo punën e dorës. Unë ju falenderoj shumë për këto mesazhe dhe gjitha këto informacione në tërsi që na dha ca i përket punimeve të dorës. Falenderit shumë. Falenderit edhe juve.